Dollari ka arritur në nivelet më të larta të dy dekadave të fundit pas kombinimit të jeldit në rritje të thesarit të Shteteve të Bashkuara dhe karantina në Kinë rriti sigurinë e monedhës së gjelbër. Krahasuar me një shport monedhash kryesore, dollari amerikan arriti në 104.19 për herë të parë që nga korriku 2002, duke zgjeruar rritjen me 9% këtë vit. Rritja e dollarit u ndihmua nga një vërshim i lartë i fitimeve nga investimet e thesarit të Shteteve të Bashkuara. Të hënën, interesat e borxhit bazë 10 vjeçar arritën në 3.18% për herë të parë që nga nëntori 2018. Ato janë dyfishuar gjatë 2 muajve të fundit. Pavarësisht se kulmi normave të interesit të Shteteve të Bashkuara në ciklin aktual të rritjes shihet në rreth 3.5% në mesin e vitit 2023, shpejtësia e ciklit të rritjes së normës së rezervave federale është shumë më madhe se sa e homologëve në Bankën e Anglisë dhe Bankën Qendrore Evropiane. Në zonën e euros, kjo është dukshme pasi së fundmi komente të ashpra nga politikë bërësit kanë nxitur investitorët të fillojnë të rivlerësojnë prishmëritë e normës, edhe pse rritjet e parashikuara të normës në Europë do t'i lënë Shtetet e Bashkuara në një diferencë të madhe. Tregjet e paras presin që Shtetet e Bashkuara të rrisin normat e interesit me 200 pikë bazë gjatë pjesës së mbetur të vitit, duke i çuar normat bazë në gati 3%, ndërsa një rritje e parashikuar për 92 pikë bazë nga Banka Qendrore Evropiane do ta çojë normën e saj bazë të depozitave në terren pozitiv. Rezerva Federale rriti normën bazë me 50 pikë javën e kaluar dhe të dhënat e vendeve të punës kanë përforcuar shanset për një rritje të mëtejshme të madhe me shifrat e inflacionit që priten të mërkurën. Dollari australian i ndjeshëm ndaj rritjes së dollarit amerikan ra me 1% në 0.69 dollar më i ulti që nga shkurti. Kriptomonedhat janë goditur nga aktivet e rrezikshme dhe Bitcoin shënoi humbje në fundjavë afër niveleve më të ulta të vitit në 33.5 dollar, ndërsa Ether ra me 4% të dielën në 2.44 dollar.